Zëvendës Kryeministri Fatmir Limaj pas takimit me deputetin e Bundestag, njëherësh raportues për Ballkanin Perëndimor Johan Vadephul, tha se kanë diskutuar për përgatitjen e takimit të Parisit për dialogun me Serbinë dhe Taksën. Në emër të qeverisë së Republikës së Kosovës ne kemi kushtuar për dialogun me Serbinë për ta vendosur një ende të çështje. Ne duam që vendi ynë dhe investimi ynë përbashkët për 20 vite në një shoqëri multietnike në principe qytetare, me asgjë të mos synohet. Ne duam ta konsolidojmë shtetin tonë. Ne duam që si vende të tjera të rajonit të rrotojmë drejt vizionit tonë të përbashkët në integrimin evropian. Dhe për ne samiti i Berlinit të kemi pasur një mundësi për zhbllokim dhe heqin nga tavolina të ideve të cilat më ndihmojnë në zgjidhjen e problemit. Zëvendës Kryeministri Limaj foli edhe për liberalizimin e vizave. Angazhimi i Gjermanisë në liberalizimin e vizave është krucial për Kosovën. Me qëta këtu e di se është rëndësishme liberalizimi i vizave për qytetarët e Kosovës. Dhe ne besim shumë shpejt që kjo çështje të merr fund dhe qytetarët e Kosovës mund të jetë zgjuar dhe të ndjeshëm aty ku kanë vendin drejt perëndimit. Deputeti Johan Vadephul tha se kanë diskutuar për gjendjen në Kosovë dhe procesin e normalizimit mes Kosovës dhe Serbisë, për të cilat, si pas ti, Gjermania është shumë e interesuar të ndimoj. Për ne është shumë rëndësishme që pas konferences në Berlin, ideja shkëmbimit të territoreve apo e korrigjimit të kufive është lënë anash. Kjo mund të jetë zgjidhje për Kosovën e Serbinë, por mund të shkaktoj më shumë probleme se sa që mund të prodhoj efekte pozitive në zgjidhjen e problemeve mes këtyre dy shteteve. Të dy shtetet, Serbia dhe Kosova, janë rrugën e tyre drejt Evropës, dhe ajo që Gjermania mund të bëj dhe do të bëj, është natyrisht çështja e liberalizimit të vizave e cila është rëndësishme për Kosovën. Shpresojmë të gjejmë zgjidhje. Zëvendës Kryeministri Limaj do të zhvilloj takime të rëndësishme në Bundestagun Gjerman, në zyren e kancelarës Merkel, si dhe në Ministrinë e Jashtme.